dhënia dhe zëtrimi, po fillon gara më e madhe e diturisë në një duel të fort mes dy ekipeve në Champion Quiz. Dhe tani, ftojmë në skenë moderatorin Alaudin Hamiti. Post-finale të Champion Quiz. Nuk kam baruar gjithka me finalen. Jo. Sot dhe të temi në Champion Quiz kreshtit ndryshe. Në Champion Quiz i cili do i vën në siklet, tash më arsimtarët. Sepse jemi mësuar që gjithë mund t'i shojmë nga një kultuka tjetër rrashëm, të cilët kanë përkrahur nxënësi që kanë qenë për 30 javë në Champion Quizin të sezonit të dytë. Në fakt e finalja ka shkuar dhe fitues është shpallur shkolla fillore Muharrem Shemsedini nga Fezaj, e cila mposhti Dardanin nga Peja, një finale me plot emocione dhe një finale shkëlqyer, themi. Kështu e kemi konsideruar dhe është konsideruar sepse ka shkuar pa asnjë vretje dhe ka qenë gjithçka shumë mirë. E, sonte, në atë koltukun e ratëshëm për balë të poshtë, i kemi finalistët dhe nxënësit të cilët do t'i përkrajnë pikërisht arsimtarët dhe drejtorët e tyre. Dhe kush tjetër se vinë për të përballur këtu në këtë edicion special të Champion Quizit post-finales, shkolla fillore Dardania me arsimtarën e historisë Detor Berisha, arsimtarën që qita Gjina Gjikonësi dhe Agron Shërëmetin nga edukata fizike. Përshëndetje Detor, përshëndetje Alvina Mizdeve dhe përshëndetje Nisi Portakoni. Për balë tyre, për balë tyre, dhe të vazhdojmë duar të rëkitjet, do të ftojmë shkollën fillore Muharrem Shemsedini me drejtorin Rahim Sadikun, fitnete Provoliu, edukatorës si dhe Antonin Sulejmani, arsimtarim e matematikës. Përshëndetje mi serdhët, urdoni. Përshëndetje mi serdhët. Përshëndetje mi serdhët. Ja, nuk në lëshojnë to, nuk në lëshojnë. Mirë, atër, si pëndijeni? Shumë mirë. Apo ja u dini tash në zonës vetë cilë kanë qenë pak a shumë cikleta, jo? A shkeni stresesh? Jo, ashtu. Po ajo? Pak, ha? Mirë, kjo është, a di shka është kjo një shansi mirë, se e di pak u mërzitët që Dardania nuk fitoj, natyrisht se cili është mërzit, po është një suksesi madhë, që për 30 javë, me gjitha të djetra shkolla, dy shkolla që kanë shëndritë, dhe ajo që anë vjenë më bëtë qefi, është se dy shkolla nga dy qytetet të ndryshme, njëra nga Ferizaj, e cila fitoj edicionin e dy, dërsa tjetra nga Peja, që është nën kampion i edicionit të dy, nuk janë shkolla nga Prishtina, sepse gjithmonë është kryuar ndështa edhe një, nuk është para gjykim, po që shkollat nga Prishtina janë shumë më të mira këto. Kjo nuk do të thë që nuk janë edhe ato të mira, se këto janë shumë më të mira, po kësa rade shkolla nga Ferizaj dhe nga Peja janë ato dy finalistet të cilat u përballën në sezonit 2 të Champion Quizit edhe duan një duar të rëkitje. Ndërsa ju, sot mundeni me u revanshu. Ti shti i tashme një herë pak. Tashme një bagarushe. Mirë, pultin e keni atë, edhe do të shohim, pra fillojme fazën e parë, pytjet me dy opcione, dhe pytja e parë është kjo. Mund të ashtypni, pasit që dali, vetëm duhet me pa. Pytja është kjo. Cili lëng mund të jetë ekstra virgin? A, nafta, B, vaj u lirit. Ajde. Muharrem Shemsedini. Vaj u lirit. Vaj u lirit e sakt. Tashtik. Do të kalojmë të pytja e dytë. Miza Cece është shkaktare e A, sëmundjes e gjumit, B, malarjes. Malarjes e fan, përgjigja është në mbë. Në mbë? Po e pasat! Tashmik, është... Urda? Apo funksionon që gëtë? Po, në momentin që e shtypin atat part, nuk vezet të jo.
Që se ju e shtu ditë parë. Se para se mi përfundu përgjigjen ti, ata pyetjen ata. Po, momentin që e thonë në pyetjen, edhe dalin përgjigjet mundeni me shtypin e. Mos ta bojmë me vrapu atje se s'ka shans. Po jo, s'me bë. Mos lloj. Mira, pas fikë morët përgjigja ishte e pasakt, përgjigja sakt ishte sëmundje e gjumit, ndryshe njëhet si tripanoso ose miaza afrikane mushkonja është shkaktare sëmundjes së malarisë. Ndërsa, tani ne do të shohim edhe pyetjen e tretë. E heke dorën mërë preja pyetje? E heke dorën mërë preja pyetje? Dhoma e lordëve në parlamentin britanik është A. Dhoma e ullit apo dhoma e lartë? E, ma vonë është të përë. Po? Është në nënbë, dhoma e lartë. Dhoma e lartë, dhoma e ullit House of Commons, dhoma e lartë House of Lords. Do me thonë, dhoma e lartë është emruar nga mbretëresha me rekomendimin e qeverisë dhe 26 peshkopët e kishës anglikane. Përgjigja është e saktë, Patrick. Kalojmë të pyetja 4. Munde një mindru gane që dëni, që dëni, po. Pyetja 4 të është kjo. Çfarë do të thot shprehja, a ka dalë? Jo. Mirë, çfarë do të thot shprehja latine? Ku vadis, ku po shkon, mirë për ty. Hajde, Dardania. Mendoj që ku po shkon? Ku vadis, e sakta? E sakta. Edhe pasti tjera. Albina. Dha përgjigjen e saj, dërsa tani. Dërsa pyetja e fundit të këtë fazë të parë është kjo. Cili prej këtyre zbulimeve e bëri të mundur llogaritjen e saktë të moshës së tokës? A. Lëvizja e kontinenteve, B. Radioaktiviteti. Shkoj me marrëm Shemsedinin nga Ferizaj. Lëvizja e kontinenteve nën A. Lëvizja e kontinenteve nën A. Është e pasakt radioaktiviteti. Super, këtë faza e parë, dhe në satani ne, qojmë fazën e dytë, gjene gabimin. Atëherë të gjene gabimin do të shfaqen në monitor dy fotografi të ngjashme. Njëra prej tyre ka diçka mongu. Mungon diçka, mungon një shkronjë, ndonjë pikë, ndonjë frut, varësisht prej fotografisë apo ndonjë objekt. Varësisht prej fotografisë që do të shfaqet. Ju duhet ta gjeni ku po çka po mungon nga fotografia dhe ta shtypni pultin edhe ta thoni edhe kështu i fitoni 5 pikë. 3 runde janë. E shohim fotografinë e parë. Mos u ngutni. Qetësi, qetësi. Qetësi si au që të dërë shërëzitari. Ja, pra, Golden Eagle, ti e energjike, shio energjin. Nëse nuk e gjeni, mos e shtypni se i hupni një 5 pikë. Hajde, shkojmë. Fotografinë e parë mungon oja. Eja, po në kanashe dhe në fotografin poshtër. E sakt! E shohim edhe fotografin e dytë. Por 2 sekonda do të faqet fotografia. Relax.
E, me qenë të jemi të relax, do ju shërbeme nga një pije pasi ta gjene gabimin. Unë e gjeta, po ju? Po, që? A e gjeta ajo? Qa kjo trangula, qa është? Ha? Ku është? A e nërdo? A trangula, qa? A kjo live, live! E kemi e një foto! Si duke Dardaria, po e bën revanshin, ha? Të shohim foton e tretë. Atëherë, numri 1-2 nuk logaritën, asë kjo nuk logaritës është pjesë e montuar. Duhet të ta gjeni gabimin në patik. Qeu, qet! Hajde! Hajde! 1, 2, 3, 4, 5... Uuu, ka bine! O, gabim! Jo, gabim! Gabim, këtu është logoja! Këtu është logoja në patik të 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 kam ngu. Në mungon, që kjo është? E dhatë gabim! O, gabim e ngu të agroni! Po që kjo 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 Qërë e kusë t'i përë? 5 mikë për juve! A e ta është këtu t'i këto viza dhe vëndë? A po së trusëm? Po dhe... Mirë është t'i... Pe, unë vëndë që me vo! Shtu për vëndëm kjo fazë! Tani kalojmë të kërënditni! Champion Quiz mundësohet nga Relax. Relax o njerës! Runners! Brend botëror i mbathjeve! Golden Eagle. Boost your energy. Kolegji Universum, univers i mundësive. Runners, brend botëror i mbathjeve. Universum është punësim. Adelina po kryen praktika në Ministrinë e Punëve të Jashtme, Festina në Administratën Tatimore, Mirlinda në IPCO, Besiana në K-Media Labs, ndërsa Arianisa në PTK. Që të gjitha me mbështetjen direkte të Kolegjit Universum. A dëshiron edhe ti punësim pas studimeve? Kolegji Universum, univers i mundësive. Që ka me parasit, mëre? Me marna i se nga zume, ja nisi koksoj, me qef e kësha pini të dredhës. O Iz, relax! Apo mdo këtë ati kona dredhësat? Relax, o njerës! Kik mama këtë arë bicikle bëjtë uqënë njerë! Qa? Ha? Ham dalosh! Kalzeja qifin që ati! Qifina? Qifi e më është? Me konë me një ven, ku ka shumë mish. Mish bici, mish keci, mish peshku. Bukt shpis, salata, edhe një kënjë të pjekun komplet. Qe? Që kjo është qifi e më? Kujem mëra këta? Ham dhe? Ka po presëm, pra po shkojmë! Ani! Për qefin tuaj, restoran familjar Kështjela në banjë të Malisheves. Oh, oh.
jen klapi golden eagle Eagle kur jen kerpi golden eagle Eagle kur jen mrug pi golden eagle Eagle edhe një eagle Eagle edhe një eagle Eagle kur jen klapi golden eagle Eagle kur jen kerpi golden eagle Eagle kur jen mrug pi golden eagle Eagle edhe një eagle Eagle edhe një eagle Eagle Jemi në fazën e tretë, 5 faza do të kemi gjithse në këtë edicion special të Champion Quizit. Jemi tek renditni. 3 raunde nga 5 pikë, 15 pikë në dispozicion të shohim se kush do t'i marr pikat. Pyetja e parë është kjo. Vëmendje. Ju duhet t'i renditni këto kongrese të historisë sonë, duke filluar nga më i vonshmi. Atëherë e kemi Kongresi i Lushnjës, Kongresi i Drejtshkrimit, Kongresi i Triestës, Kongresi i Manastirit. Këto janë 4 opcionet dhe duhet ti renditni duke filluar nga më i vonshmi. Mos u ngutni me shtyp pa e ditë saktë. Cilën e Manastirit Nga më i vonshmi, cili është Kongresi më i vonshëm, më i fundit? Po. Hajde Bea. Nga më i vonshme. Kongresi i Drejtshkrimit. B, e saktë, mirë. Po, Kongresi i Manastirit. O, a D? Kongresi i Manastirit, D. Okej. Kongresi i Lushnjës. I Lushnjës edhe i Triestës. A ndimojmë. Atëherë. A muna me marrë pjesë? Kongresi i Drejtshkrimit është i pari. 1972. Pastaj, vazhdojmë me Kongresin e Lushnjës. 1920, i Triestës edhe i Manastirit. E pasak 5 pikë për ju e, mirë e the, a? Mirë e the. Për pak, mirë. Vazhdoj tutje me të dytën. Atëra, për cili boks? Jo, po. Po, jo, po, ashtu. Dështa, ndështa, a? Agroni mundet me ditë. Pyetja është kjo. Ju duhet t'i renditni këto pesha të boksit duke filluar nga më e rënda. A, miz, B, bantam, C, e mesme, D, welter. Wow. Më e rënda. Prej më të rëndës deri te më e lehta më shkuar. Ju tregoj të parën. E para është në C, e mesme. A e ditë ta? Po shndojmë. E, të tjerat jenë matë leta, shkojmë cila është. Cë, e mesme. E mesme, pastaj. Welter. O, e shtypë për ta? Welter. Hajde, thuje. Welter, bantamiz. E mesme, welter, bantamiz, e sakt! Bravo! Bravo! Kalojmë tek pyetja e tretë e fundit në këtë raund të renditjeve. Atëherë, renditni këto zëra të këndimit duke filluar nga më i ulti. Dhe renditja është kjo e çrregullt. Tenor, soprano, bas, bariton. Nga zëri më i ulti duhet të filloni të renditni. Shkojmë. Ka dalë dalë. Hajde. Bas, bariton, bariton, tenor, soprano. Soprano. Po nga vjen mo, si ja jemi, rënsakt. Doja tri pyte dhe psakta të cilat i dha shkolla, filore, arsimtare dhe drejtori Muharrem Shemsedini, dhe sa tani kalojmë tek loja anagramit. Mirë, në anagram e dini se çka ndodh. A duhet me spjegu rregullat apo i dini? I dini, veç me ndrug. Do dal një kategori, ju duhet ta gjeni nga një fjalë që
është krijuar ta gjeni për shembull shtetin që kërkohet. Hajde, po. Shkojmë të barën. Kategoria e parë. Shtet, kërkohet shtet. Ka X zanat. Hajde. Kazakistan. Kazakistan. Është, as është. O, është e sakt! 5 pikë! Të shohim kategorinë e dytë të anagramit. Qytet? Helsinki. Nihilesk? Eshtëpa. Helsinki? Helsinki? E sakt, bravo! Nuk e di ta qytetit cilin unë jam rrit faktikisht. E shohim kategorinë e radhës. 5 raunde i kemi, rundi i tretë kjo. Faun. Kaloj mine. Kaloni, hajde kaloni. Kaloj mine. Çka kjo më revlla? Kameleoni, pra! Bravo! Bravo! Madina! Kaloni tutje! Këngëtar ose këngëtare? Shtos Mahmud Ferati po del. Idris Del Beleri. Sidri Beleri. Bravo! Do shpejt e gjitha. Ku i keni më në supportin? Hajde, qarë. Ta shohim. Patriot. Ja, fal. Rrezull atje me fol. Ne ja fut palidhje. Çi palidhje? Çi shpe prek? Jo, fal palidhje. Hajde. Çka me votash? Ti patriot. Vesh ma, regjia. Tu është ma rrezik si sa me fëmi, ha? A të amarim gabim? Shtypi, le të thoni patriot. Regjia. Thoni, si tash. Të thënë? Hajde. Adem Jashari. Adem Jashari, hajde të shojmë. Shtot për... Isa Bonetini. Mirë. Afer, ha? Mirë, falim dirit. Tu përfundon një pas dhe që jemi pas pak dhe pytjet me 4 opcione. Champion Quiz mundësohet nga Relax. Relax o njerës. Runners, brend botror i mbathjeve. Golden Eagle, boost your energy. Kolegji Universum, univers i mundësive. Mos për i shumë gërbavës? Jo dhe zbana së shumë drejt. A për moj lafë së në mirë. Sen së ngu, ha? Fortja me shtu di shka. Relax, o hashem. Pse s'pipi një pjeshk? Relax on njerës. Runners, brend botror i mbathjeve. Universum është punësim. Adelina po kryen praktika në Ministrinë e Punëve të Jashtme, Festina në Administratën Tatimore, Mirlinda në IPCO, Besiana në K-Media Labs, ndërsa Arianisa në PTK. Që të gjitha me mbështetjen direkte të Kolegjit Universum. A dëshiron edhe ti punësim pas studimeve. Kolegji Universum, univers i mundësive. Kur jenë klapi Golden Eagle, Eagle kur jenë kjerpi Golden Eagle, Eagle kur jenë rrugpi Golden Eagle, Eagle edhe një Eagle, Eagle.
Jemi në këtyr shtu sërish në Champion Quiz në këtë edicion post-finales ku përbalën dy shkollat finaliste. Në fakt, Dardania nga Peja dhe nga ana ime Majt Muarrem Shemsedini nga Ferizaj. Ashtu si që ka qenë dhe finalja, kështu po vazhdojnë edhe drejtore dhe arsimtare dhe këtyre dy shkollave të garojnë fytë-fytë njëri me tjetër. Rezultati është baras, 40 me 40 për të dy shkollat dhe tani jemi në fazën e fundit, në fazën e pyetjeve dhe me 4 opcione, ku dy të parat vlen nga 5 pik dhe dy të dytat nga 10 pik dhe do të shpallim pra dhe fitusin e këti edicioni special ekstra të post-finales të Champion Quizit. Ndërsa ne, tani do të parashtrojmë pyetjen e parë, po i pyesim, kush do më përgjigj të parët? Dardania apo Shemsedini? Ne kam fitus të nëzonë. Mirë, s'ka dhe se këto pyetje, se cili keni pyetje të juja, nëse i qëlloni, i fitoni 5 pik, nëse se qëlloni, as kujt, as gjë. Do me thonë, nuk kalojnë 5 pik të kundërshtarët. Ju po filloni të parët. Mirë, pyetja e parë është kjo. Çfarë instrumenti luante Ustala Verbariu? A. Violin, B. Bori, C. Klarinet, D. Fizharmonik. Bravo! Pyetja e parë po ashtu për shkollën fillore Dardania arsimtarët është kjo. Nga cila zonë e Shqipërisë ka origjinën muzika Kaba? A. Përmeti, B. Berati, C. Çamëria, D. Dibra. Nuk s'pi kuptaj që është Kaba. A e dini ju këtë përgjigje? Mos e hap, mos e thuni se mund më dëgju. Vetëm mundam të thëj. Hajt freke. Ua. Sak. Në mos shumë mes përmendit edhe Berokit. Aha. Që të në të shumë. Aha. Se që qamë rria s'pona asocion, diska Dibra ka një stil vjetër. Që të në mes përmendit edhe Berokit. Qa të dika është? S'po më asocion qamë rria. Malvin, ma shumë jenë ka përmendit se s'po Berokit. Ka, ba. Që të shprejë muzikun e s'po ma ka. Ti si me në tomi marë, duke me tonë futkotizëm. Këtu ti pak pëdim arsitohë. Përmeti. E ki miratimin tonë, edhe nga bëfsh Konstantin. Konstantin. Nuk shkojmë. Shkojmë dhe të ngullit cek mundit. Përgjigja e në përfundimtarën e no. Nën A, përmeti. Përgjigja përfundimtarën A, përmeti, kështu thët detore. Ndërsa, a për të një a? E se në pol. A? Në pol, të kërë preke. A, e sakt, pra! E sakt! Më shprek një direk. Mirë, kalojnë të këpytja e dytë. Në faktë. 5 pikë sërish janë në dispozicion. Dhe pytja është kja. Civikultura merret me studimin, rritjen dhe mirëmbajtjen e A. Kërkudhave, B. Pyjeve, C. Krimbave të mëndafshit, apo D. Sindikateve. A mos keni ndër një përgjigje ju? Mirë, mos të regonë. Sve që këto?
Cu pupă mui ca mea. Nu o ne elimina, elimina e mea. Ce capă de nimeni? Nu e o dată. Vetëm cënë, me eliminu, okej. Okay. Atër kanë mbetur kërpudat, pyjet edhe silikatet. Së kërpudat, së është të pyjet? Në në nërë që e pyjet. Unë të thonë e pyjet. E i tashtë. Tashtë e në vëtë. Jam të pyjet. Të pyjet ose të kurva. Jo, valë që kam, jesë më të rinaj sen. Pa në pyjet. Jo, më thonë në në alë, ndër në vendosën bashkë. Jo, jo vendosë të. Në në bëba, dajë. A shkën të pyjet? Shkën. Hajde, thuje. Jo, se thonë. Nuk gjykojnë. A në gjykojnë. Drejt dore, kur të zbatë. Nuk e dhe të shkolla. Thuje. Andërin, thuje. Nëndoj se është në në bëba, pyjet. Për të përdhintare. Nëndoj. Edhe pse jo shumë e sigurt. Arsimtare e matematikës. Po pse u përgjigjën këtë pytje? Po që më thanë, këta më thanë. Këta të thanë, a? Sakt! Isha, a mo me gjithat e rezirë. Do a zërë pytje dhe pytje në ditë. Për juve. Dhe na e pas kemë pas sakt. Dhe tërë Albina dhe Agron. Kjo është pytja. Unë e po vrejtë se Agroni mundet me ditë këtë përgjithë, se pytjen e këndërshtarve e ditë, përgjithje në pytjet. Vreshtaria ndryshe njëhet edhe si A. Apikultur, B. Perikultur, C. Vitikultur, D. Harkultur. Dëja. Mosungut. Mosungut. Harkultur. Rater. Mosungut. Hartikultura është me lule, po ndokët. Harkultur. Hajde një të eliminojmë, se dhe aty në shtu ju thash. Një për eliminojmë. Tregomani cilë është. Mirë, cilin po doni me eliminu? Jo, jo, që to eliminu, nalë, se që kjo hartikultura me lule, nuk është me vreshtari, bëndokë. Atër, vreshtaria ndryshë një si qka? Apikultur, perikultur, vitikultur, harkultur. Që kjo fjallin matë njofshme... Një apo a eliminajon? Dë, sigur nuk është. Kështë është. Ka me A, B, C. A gën, me s'kuj tjetër? Ose cëllën po mendojnë që është? Une po mendoj, jom për momentin jom mes asë dhe cës, po ma shumë ka aja, po ma së qënë se dija. Në cëllën. Apikultur. Ose di, viti, mos më në vreshtë. Cëja, cëllën. Vreti. Viti, këndon, viti. Vita e jeta. Pëllën cëllën. Da të njështë vita e jeta. Për fundimtarë është në cëllën, po mendojnë më shumë. Në cëllën. A e dini ju? E kam vënë për fundim të alën, ka që do që të tunin nuk ndryshën përgjitja. Mendojnë se bëja është, po me që thatë presim. Mirë. Faktikisht, përgjigja nuk është në ndë. Përgjigja nuk është as perikultur. Përgjigja e sakt. Apikultur nuk është. Së, vitikultur! Mirë! E tash kemi arë të pytja e 30 pikëshe. Pytja është tjo. Cila prej këtyre nuk është tipike për Australinë? Digeridu, dingo, uluru, apo kivi? Njëra prej këtyre është jashtë Australinë. Jashtë. Nuk i përket. Po përgjigjemi edhe pimi. Me njëherë po të një përgjigja? Kivi po thejmë. Përfundimtare është kivi. Mirë, përgjigja përfundimtare e kivi. Pse po thumë i hup dhe t'i? Po do? Pse po thumë i hup dhe t'i? Se kom qemi sigur, po ma mërmend e për këtëre. Po, e dingo është qani i egrë i Australisë.
Mirë, ajo është e saktë, është pjesë. Në fakt, digjeridu është instrument frymor, ndërsa kivi është një shpend i vogël simpatik që nuk fluturon, edhe është simbol i Zelandës së Re. Përgjigja është e saktë. Bravo! Hajde ta shtë shojë sakëm ja u dashtë juve. Për 10 pik. Prap diçka gjashme. Mirë po, ka të bëj me Izraelin. Cila prej këtyre nuk është tipike për Izraelin? A. Kneseti. B. Baobabi. C. Kibuci. D. Krav Maga. Kibuci ti ndonë koliban bunga. A njësë kënë Izraela? A të mësë këtë një ka dalë? Kibuci, që ato kibuci janë zërë? Më në bunë në me konë se Izraeli është shkretin i marojë. Cila prej këtyre nuk është tipike për Izraelin, do me thonë a Kneseti, Baobabi, Krav Maga, Kibuci. Cila prej këtyre nuk është tipike për Izraelin? Tri nga to janë, njëra prej tyre nuk është. Krav Maga, qau mërë vlokjo Krav Maga. Mersi, është tipike për Izraelin, Krav Maga. Kështu që mui mi ju tregu që faktikisht Krav Maga është art marcial i Izraelit. Krav Maga. Atër kibucit vëllasja. Edhe një minut keni ko. Kibucit. Qka kene kibucit? U po mdo, kibucit që nështu kolibat e vogla po mdo. Në që aty jëm ka. Që kjo përmë bëgët më interesant që kjo e... Pau Pabi. Pau Pabi, kjo është... E të përdu të kjo... Që farë gjuiz? Pau Pabi. Pau Pabi. Qa që kjo Pau Pabi? A kop të telefonëm ikon? Kus më e po kalzan? Gjini alon? Po, më e mos kalzani. Qa ban? Mos kalzani. Hajde përgjishë për mundim të are. Jo, jo, që e s'kem koncentrum atje që ka po e po, se pa që s'kem koncentrum. Pëtojmë që kjo ma vla nështë. Hajde, tune. Po, po, qëto, qëto pëtojmë se po përka gjua që kjo. Nën për. Përgjigja për fundimtare? Nën për. Nën për, Baobabi. Jo, pasha zote. Jo, jo. Jo, jo. Jo, baj. Po e vazhdojmë. Nuk është asë finale asë kur që. Përgjigja pretendore është në mbë Baobabi. E Baobabi, si që thash, është një loj druri tropikal me tru, shumë të trash dhe është e sakë. Bravo! Champion Quiz mundësohet nga Relax. Relax, o njerës! Runners, brend botëror i mbathjeve. Golden Eagle. Boost your energy. Kolegji Universum. Univers i mundësive. Mas përri shumë gërbavës? Jabe zë banasë shumë drejt. A pe moj lafësën mirë. Sen se muva. Fort jo me qëtu diçka. Relax, o hëshim. Pse s'pe pini pjeshk? Relax, o njerës! Universum është studim jashtë vendit. Vetëm më 2016-ën, bi 20 student të Universumit kanë studiuar jashtë vendit me bursë të plot nga programi Erasmus+. Gjdo student përfiton 800 euro shpenzime mujore, shpenzime të udhëtimit dhe shkollën falas. A dëshironë edhe ti të studiosh jashtë vendit? Kolegji Universum. Univers i mundësive. Runners, brend botëror i mbathjeve. Eagle, Ebony, Eagle, Eagle, Ebony, Eagle, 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 Eag
pyetja e katërt. Mos më mban atë këtu. Ta keni po komplet tash nota mbrapa. Kush njihet si gazi i qeshjes? E po ashtu si anestetik. A. Oksidi i azotit, B. Metani, C. Argoni, D. Monoksidi i karbonit. Metani nuk është. E saktë. Ai nuk është. Po, as monoksidi i karbonit s'është. Tashtu në mjani se në vazhdu me thonë e sakte, pasak nuk mëri për një, ja u eke. Me tonë në heka. Argone? Atër kusht një si gazi që eshe, se po ashtu edhe si anestetik. Me tonë nuk është. Argone, qka është argone? Element kimik. Mirë. Monoksidi i karbonit, edhe oksidi i azotit. Edhe oksidi i azotit. A, S, D, D. Drejtar, apo në ardhë një përgjigje për fundit. Oksidi i azotit. Përgjigje për fundit është oksidi i azotit. Nëse kemi qëllu mirë, nëse ju. Nëse kemi qëllu mirë. Nëse se kemi qëllu, mirë afer. Prap mirë. Prap mirë. Atëherë, gazi qeshjes ka formulën N2O. Për shkak se ka efekt euforik, ka marrë edhe këtë epitet si gazi qeshjes. Dhe ai është? Oksidi azot. Oksidi azotit, pra! Oksidi azotit, e shakë! Pytja! Pytja e katër, për juve. Cilit mineral, ja pytjen dhe takit, cilit mineral i referon shpesher si ari i budalajt? A. Dolomitit, B. Piritit, C. Galenës, apo D. Sfaleritit? A ti i referon shpesher si ari i budalajt për shkak se ngatrohen sepse ngjyrën e ka njëjtë si me arit. Për atë, këtë mineral e quajnë ari i budallajit. Apo eliminojmë një së bashko, se e fundit të. E, prit, që edhe të eliminimi do më thonë shumë, pritjer, sfaleritit. Më dhe tërë, që ka po eliminën? Sfalerit më mendojnë se mundet më konë. Po ma sëtësën kur gjurë se mundet më konë sfalerit. E eliminojnë, nuk është. Atë e mes... Mu që kjoj pëmdo këtë është. Asaja ma shumë jo, mes galenës e unë e vetë që to... Aty tani mes ju e dini. E më një majnë ndëgjum që kjoj është. Mes kujini ju e dini, po? Prej që ty në mineraleve që kjoj maj shpesht i ndëgjum, që to unë e sënë së pëti qajnë. Mirë, mos merrni shumë kohë. Faktikisht kjo është pyetja e fundit. Po, nëse përgjigja është e pasaktë, ani hajt bënda. Fitues dalin. Çka ti më bë, ti duhet më dhoni opsion. Perizajas. Nëse është e saktë, atëherë kemi barazem. Edhe këtu e përmbyllim, ha? Ani hajt po dëna barazem. A gran? Unë po mendoj nëse pajtuan edhe këta për piritin. Ma shumë është... Detar? Ma shumë për galenë, pra dhe. Unë e tash vendos një nga 3 vetë jemë. Për gjithë përgjigja është të, A, B, C. Po, se kjo jo. Unë e përpëm B. Dhe ne kemi eliminu. Se s'kem gjotë për, se tjetër fakt s'kom veç, tjetër fakt s'kom veç që është majnë dhe gjufni. Ma shpeshti që e kom dhe gjufni do një herë, këto tjera të janë s'pëti qajnë. Që kjo mendimi jam, ju tash vendos një s'pëti. Kush po rrezikon? Kush po rrezikon? Hajde ju, mos u pajtofshi. Kush po rrezikon? Un rrezikova veç apo pajton ta me mua. Fatmin. Un rrezikova. Apo rrezikon. As po dëm rrezikov. Mir, hajde po të shijë përfundimtare. Hajde mas i spitali futja be. Po mendoj që be është. Për fija juaj përfundimtare është
Piriti, nën B. Nën B? Mirë, hajde tash tu, se erdhëm në fond. Në Shkofshin. E thash që ngatrimi vjen për shkak ngjyrës që e ka si të arit. Faktikisht, me qenë se... Ja, këtu. Eja. Duket se pate diçka me shtu në fillim të emisionit dhe e lam për me thonë deri në fund këtë eksperiencën që keni pas me shkollën në Champion Quiz në sezonin e dytë. Unë desha të falenderoj Champion Quizin që e kanë gjallë jetën kulturore të, një, të mësimit edhe të teorive të nxënësve, edhe veçanërisht juve si udhëheqës që keni udhëheqës realisht mirë, që keni reflektu një kulturë që realisht në shumë emisionit të ne mungon. Të kemi bërë një kviz ku nxënësit përgjithsisht nuk i kanë pasur paraqitur të ditura pyetjet, por kanë qenë pyetje që janë bërë aty për aty dhe realisht e kanë nxjerrë në dukje detyritë, aftësitë e nxënësve. Kështu që në një formë i ke shtyr nxënësit si shkollë të harumtojnë, lexojnë dhe të keni entuziazëm punë këto kohë sa kemi jetuar me juve. Prandaj ju falenderoj shumë dhe uroj që ky emision ky quiz, të ketë sa më shumë suksese dhe të ketë sa më shumë pjesë marrës. Faleminderit shumë që ishit ju pjesë marrës, faleminderit. Edhe mbohet shefi që sa do të paktën kemi ndiku pak a shumë në angazhimin e fëmijëve për me zgjeru diapazonin e dijes edhe kulturës. Nuk do të që vetëm ai që fiton është më i miri, është puna edhe pak a shumë logjika edhe gjithë ato që bëhet. Unë falenderova nxënësit e PS sepse ishin shumë të mirë dhe e krenuam që kemi garu me një shkollë tillë me nxënës të tillë sepse ishin realisht mrekullueshëm dhe ju uroj sukses në jetë e kudo. Më të mirët keni qenë në finale, unë ju falenderoj juve, ndërsa tani kemi ardhur tek momenti kritik, ha. Në fakt e tregova, vetë ta shoh një rezultatin sa është, thu, rezultati është për momentin pa përgjigjen e shkollës Dardania 70-60. Nëse përgjigja është e sakt, atëherë Baras përfundon këtë Champion Quest. Dhe përgjigjen të cilën e dhan detori Albina dhe Agroni ishte nën B. Pirit, minerali cili referohet shpesher si Ari Budalajt, nën B është piriti. Dhe përgjigja është e sakt! Champion Quest përfundon me një barazim mes të dy shkollave. Ju faleminderit juve, natën e mirë, shihemi në sezonin e Rita Champion Quiz. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit mirë fort. Faleminderit. Champion Quiz mundësohet nga Relax. Relax on yes. Runners. Brand botror i mbathjeve. Golden Eagle. Boost your energy. Kolegji Universum. Univers i mundësive. Ja kësha marru një sos me speca ananas. E me bomës me akojt? Në qëtë shefi prej pune. Ku që ja kësha pidi shka? Relax o Albin. Një langrushit kish knaqë që tash. Relax o njerëz. Runners. Brend botror i mbathjeve. Kur jen klapi golden eagle, eagle kur jen kerpi golden eagle, eagle kur jen rukpi golden eagle, eagle edhe një eagle, eagle edhe një eagle, eagle kur jen klapi golden eagle, eagle kur jen kerpi golden eagle, eagle kur jen rukpi golden eagle, eagle edhe një eagle. Universum është punësim.
Adelina po kryen praktika në Ministrinë e Punëve të Jashtme, Festina në Administratën Tatimore, Mirlinda në IPCO, Besiana në K-Media Labs, ndërsa Arianisa në PTK. Që të gjitha me mbështetjen direkte të Kolegjit Universum. A dëshiron edhe ti punësim pas studimeve? Kolegji Universum, univers i mundësive.